podcast nga studio emisionit Opinion, si çdo tënd, martë mërkur në orën 22 dhe të njëjtën në orën 21. Emisioni sotëm është seria e 12-1 emisioni, ose një seri emisionës që ne kemi titulluar Shqiptarët në botë. Në fakt, ishte një emision që nisi si një tentativë për të njohur fate, histori, po quaj eksperienca të shqiptarëve që jetojnë jashtë Shqipërisë. Që prej vitit 1990, fundit vitit 1990, fillimit vitit 1991, shqiptarët e Shqipërisë janë larguar thuajse në gjysmën ose ndoshta më shumë se gjysmën e popullatës jashtë Shqipërisë. Po ashtu shqiptarët e Kosovës, shqiptarët e Maqedonisë, shqiptarët e Malit Zi kanë lëvizur jashtë territoreve të vendeve tyre edhe më herët që prej mesit të viteve 60. Shpesh të ftuarit që ne kemi pasur kanë qenë një ansambël historisht nga më të pabesueshmet. Shqiptarë të ditëve të para të emigracionit që kanë kaluar malin drejt Greqisë, shqiptarë që kanë kaluar me gomone drejt Italisë, njerëz të cilët kanë pasur sfida të jashtëzakonshme dhe tentativën e tyre për të ruajtur identitetin, por njëkohësisht për të ndërtuar një të ardhmë në vendet ku ata jetojnë. Kemi pasur përfaqësues nga shumë vende, pra emigrantë që vinë nga destinacione nga më të jashtëzakonshmet në botë, nga më të pabesueshmit. Jemi munduar të fokusohemi kryesisht te shqiptarët që janë jashtë kontinentit evropian, një ose dy, maksimumi dy kemi mbarë nga kontinenti evropian për të gjetur më shumë destinacione të larta. Sikur se thash, janë emigrantë të vjetër, janë emigrantë të asaj që mund të quhet brezi mesëm apo të rinj, të cilët shkojnë tashmë në kushte krejtësisht të ndryshme me kontrata pune. E përbashkëta e tyre është një eksperiencë e jashtëzakonshme, një eksperiencë me gjithë problemet që sjell emigracioni, por njëkohësisht dhe një raport jashtëzakonisht i mirë me vendin prej nga vijnë. Në emisionin e sotëm, thash emisioni i 12, kjo është harta e botës, ne kemi 8 të ftuar, pra nëse nis nga pjesa perëndimore jemi me Adi Kurtin në Arizona, Shtetet Bashkuara të Amerikës, me Vasian Leno në San Jose dos Campos në Brazil, me Skënder Sali në Gjenevë të Zvicrës, me Alban Amurën në Malaga të Spanjës, me Edis Madhi në Gjeda të Arabisë Saudite, me Kristiana Mehmetlarin në Ashgabat të Turkmenistanit, një prej vendeve më të izoluara, do më më të vështira për të vizituar në globë, me Denada Stotl Ishmi në Gjakarta të Indonezisë, dhe me Bergen Marën në Tokio të Japonisë. Pra janë të 8 të ftuarit e sotëm, si pas një tradite që kemi qenë emisionin e parë, ne e nisim me destinacionet më të larta, kryesisht me lindjen e largët, për arsye të fashë orarit, të orëve tashmë atje duhet jetë në orët e para të mëngjesit, dhe mbyllim me Europën, to ashtu për arsye të fashës orare. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe pjesa perëndimore e botës është më, pra është në orët e mbasdites, drekës vonte të mbasdites, por ne do të ndjekim sërish këtë renditje. Thash, unë kam 8 të ftuar, do doja të bëja prezantimin, i kam të gjithë në linjë. Mirëmbrëma Denada Stotl Ishmi nga Gjakarta, Indonezisë. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma të gjithë dhe faleminderit Blendi, faleminderit për ftesën. Kënaqësia është e gjitha imja, ndërkohë jam me Vasian Leno në San Jose dos Campos në Brazil. Mirëmbrëma Vasian. Mirëmbrëma, kënaqësi. Kënaqësia është e imja, do flasim me Vasianin, kam pasur një komunikim vitin e kaluar kur isha në Brazil para një viti e gjysmë, por nuk arrita të takohesha. Kristiana Mehmetlari, Ashgabat, Turkmenistan, qytet me mermer të bardhë gjithë. Mirëmbrëma Kristiana. Mirëmbrëma, mirëmbrëma të gjithë. Si e gjetur në Turkmenistan? As miza nuk hyn më ton. Është një mrekulli se si unë jam këtu, por po, do të më them se si jam gjendur, është vërtet interesant. Ka mundësi ti e shqiptarja parë që ke shkelur në Turkmenistan, se unë nuk njoh në një që ka qenë herët në Turkmenistan. Mbase. Në fakt në aeroport kështu më thanë, po nuk e di sa e vërtet është. Si në aeroport thanë që je para, po me sa duket personi që ka marrë pasaportën tënde, mund mos ketë qëlluar për para të ketë parë pasaportë shqiptare, po kjo nuk është të thënë që mos kënë qënë tjerët. Do të flasim më pas. 10 vite punë aty. Albana Murra në Malaga të Spanjës. Mirëmbrëma Albana. Mirëmbrëma Blendi, kënaqësi shumë e madhe të jemi ftuar në emisionin tënd. Edhe ti në një destinacion fantastik, në fakt, Malaga është gjysmë ëndre shqiptarëve, sfundmi e vërej që ka më shumë që e vizitojnë, sepse për para duke si destinacion shumë i largët. Edhe Marbejan, edhe ti nëse nuk e qeni, e shumë i ftuar të vish. Kam qenë. Kam qenë që 15 vjetë për para. Mund të vish prapa të fe. Jo, pa tjetër që mund të vi. Adi Kurti në Shtetet Bashkuara të Amerikës në Arizona. Mirëmbrëma, Adi. Mirëmbrëma, Blendi.
Faleminderit për ftesën, është kënaqësi. Absolutisht kënaqësia është e imja, kënaqësia është e imja që ju kam sot dhe, që kam pasur për 11 emisione rresht, ky është 12 shqiptar thash nga gjithë bota me fate, me histori, me eksperjenca të jashtëzakonshme, por në radhë parë është një prej të rralleve emision që reagimi i publikut në Shqipëri është 100% pozitiv. Nuk më ka ndodhur për emision tjetër. Zakonisht thon, ky s'm pëlqeu, ai s'm pëlqeu, ky foli kështu, ky foli ashtu. Është i vetmi emision që të gjithë më thon, kushdo që flet, na kënaq. Ndoshta eksperjenca, ndoshta shumë veta shohin, projektojnë dhe dëshirat e tyre, historitë që kanë pasur, ka shumë shqiptar që shkojnë e vinë. Bergen Mara në Tokyo të Japonisë. Mirëmbrëma Bergen. Mirëmbrëma Blendi, faleminderit për ftesën. Edhe sfondin minimalist japoneze paske komplet. Po. Je përshtatur atmosferës ku je. Edis Madhi në Jeddah, Arabi Saudite. Mirëmbrëma Edis. Ndetje, mirëmbrëma, faleminderit për mundësinë. Kënaqësi thash është për mua, Skënder Sali në Gjenevë të Zvicrës. Mirëmbrëma Skënder. Mirëmbrëma, mirëmbrëma, faleminderit për ftesë Blendi. Është kënaqësi Skënder, me sa di unë ti je duke konkuruar diçka apo jo? Po, diçka po, tregoj pak më vonë. Pak më vonë më tregon se ku po konkuron. Atëherë rradha që ne do ndjekim thash, duke u nisur nga pjesa lindore, lindja e largët dhe duke shkuar në drejtim Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe thash, zgjedhim gjithmonë Europën në fund, do të jemi fillimisht me Bergen Marën në Tokyo, dhe do të vazhdojmë më pas me Edis Madhi në Jeddah, me Denada Stotl në Indonezi, me Kristiana Memetllari në Ashgabat, me Adi Kurti në SBA, me Vasian Lenon në São José dos Cabos, me Albana Murën dhe me Skënder Salin në Gjenevë. Po e filloj atëherë që në fillim me intervistën e parë, Bergen, nga cila pjesë e Shqipërisë vjen? Nga cila zonë? Unë vi nga Tirana. Nga Tirana. Nga Tirana. Po çfarë ke studiuar, si ke shkuar në Japoni? Unë kam studiuar në Universitetin e Sportëve të Tiranës. Po? Dhe kam punuar dhe vite si instruktor palestre në Tiranë. Instruktor palestre në Tiranë? Pasaj, po. Po, edhe? Pasaj, fatë mirësisht kam pjesëtar familjes që jetojnë në Kanada. Po? Dhe në përmjet tyre bëra një vizë turistikë. Pra, në fillim shkove... Në fillim shkove në Kanada, pastaj nga atje kam një avonti. Pra, fillimi shkove në Kanada, nga Kanadaja shkove në Tokyo. Sa vjetë ke që qëndronë në Tokyo? Tu kam dhe 3 vite që jetoj në Tokyo. 3 vite që jetoj në Tokyo, meresh me, profesionin tëndë, pra me sportet? Po. Këtu punoj si trajner për fëmijë. Trajner për çfarë? Për sportet, aktivitetin fizik. Por trajner për fëmijët, aktivitetin fizik që do thotë, futbol, sportet tjera, futbol? Po, të gjitha një mix sportesh, më tepër për të zhvilluar aftësitë koordinative të fëmijëve. Nga mosha 2 vjeç deri në moshën 12 vjeç. Bergen, në gjithë çka më shëditur në botë, mbën 146 vende, Tokyo ka qenë vendi më i çuditshëm. Duket sikur është çdo gjë robotike. Sigur nuk ka asë një gjë jetësore. Për te është e tilë? Jo, dhe më thëmë, është robotike, sepse këtu është ka një numër shumë të madhë njerëzish, dhe në mënyrë që të gjithë funksionojnë bashkë, duhet të...